Ho, figurën e Albin Kurtit është për, për mua është kryeministri ma i miri që e ka pas Kosova deri sot. Pse ka punue? Vepër që tha punë, populli don punë. Populli e sheh punën. Kurti ma shumë se 50%, normal, normal 60%, normal. Tash populli nuk, aty nuk po ju dihet këtu popullit në Kosovë, se ka edhe shumë laskuca, din, po tash. Edhe kjo është arsyeja që po normal duhet me i marrë 60%. Me ju tregue këtyne partive të mëshme, këta po thujnë ndryshim, tash, AAK, PDK, LDK, ndryshimi na kena bo para 4 viteve, tash 5 vite se një vjet veç e hangrën qashtu, ndryshim tjetër nuk ka, se a di pse nuk ka, se nuk ka naj parti tjetër, ma që është, që mendon populli që janë ma të mirë se Albin Kurti. Që ato parti, në ato parti tash suni rikthim, s'muj rikthim, le t'rrinë, edhe të paktën edhe 4 vjet, le t'rrinë të pushojnë.